Vdekja e papritur e një mashkulli dhe testamenti i tij vë përballë bashkëshorten dhe të dashurën. Një fabul pa domethënie për një krijim artistik. Mbitehun e këtij rreziku ka vallëzuar filmi me metrazh të mesëm Vëthi i munguar, i Bujar Alimanit, duke realizuar një zhanër jo tipik për kineman ton. Ka qenë një ide parsore imja të provoja veten në një film ku ka dialog. Po kjo është një gjë që mund të rrëzoj, mund të zhgënjej, kështu që edhe gjithmonë kam dashur që të mbyll personazhin në një vend veprimi. Më intrigon shumë ideja që dy personazhe që kanë konflikte të jashtëzakonshme dhe nuk mund të rrinë kur bashkë, të jenë të detyruar të jenë një rrethant të caktuar. I treguar në plane të ngushta dhe tepër të ngushta, me kamerën në lëvizje të Spiro Ninos, me montazhin e shpejtë të Sabir Kanaçit, Alimani e përdor këtë anë formale për të shkuar në ekstrem marrëdhënies midis dy grave. Është një film që si më thoni, flet çdo kujt që e sheh dhe me shpresë që edhe i bën të ndjejnë pak më shumë. Dhe për mua ky është qëllimi final i artit, të provokojë ndjenjë. Dhe për të shkuar më tutje pyetjes, Bujari është në ata regjisor që të lë hapësirë, por në fund të i kupton që ata hapësirë ta ka kriju po ai. Të ka orientuar aq mirë sa që ti ke lirinë e krijimtarisë, lirinë e çuarjes përpara ndoshta të aksionit. Në mënyrë të pavarur, por se gjithë regjisorët e mirë e kupton në fund të kohës, në fund të ditës që kjo ka qenë e gjitha e tia. Është darka e një udhëtimi emocional shumë gjyrësh, zemërim, xhelozi, pasion, vdekje e pasionit, pjekuri, turbullim mendor, pamundësi për të mbrojtur dhe në fund, dorëzimi purifikues dhe pranues i dy grave. Ema Andrea dhe Adele Gjoka shpërthejnë tensionin që kanë krijuar si dy persona që nuk kanë arsye më të fshihen të vërtetës. Mbër atë që ndjeja, atë që doja shumë, atë që dashurova shumë atë periudhë, të tjerë më ndoqen në këtë ëndër, e bëm gjithë bashkë, por që në film të mirë nuk e bëjnë asnjëherë sasia e lehtë. E bëjnë një skenari mirë, e bëjnë aktor të mirë, e mund ta bëjë një regjisor mirë. Vëthi i munguar është realizuar në hapësirën midis disa projekteve të Alimanit, por asnjëri prej tyre nuk mund ta thoshte atë që tregohet në këto 40 minuta. I xhiruar në 2 ditë, pa buxhet, ky film është një mënyrë të bëri kinema që nuk e ka të lehtë të pranohet.